Rikthyer në pop culture dhe siç u tham në fillim të këtij emisioni, ne na është bashkuar një mik, një shok, po më shumë i Kelbit se sa imi. Unë e pëlqej shumë për zërin, Kelbi e pëlqej më shumë siç un simpatik. Po kemi bërë shumë se gjithmonë në fakt edhe më ka marrë shumë mall realisht. Për çfarë pëlqen Kelbi më? Po se ke shok pra. Se kam shok pra, kemi qenë koleg. Gjithsesi, për ta tim shumë ide. Është Rudi Izmo, pra se dham që në fillim të emisionit. Rudi Izmo, në të nëndra do ishte të bëja seks me Kelvin dhe ti të më dëgjoj, e i bitë. Rudi Mirse, e në buktesën, jeni shumë të mirë të dy, ju ndjek gjithmonë. Kur ke ko? Kur ka mundësi. Kur ka mundësi. Ju ndjek, jeni qift shumë simpatik dhe përveç se ju kam komplimentuar tek e tek, jashtë kamerave, Gjerasin t'ju komplimentoj dhe këtu. Po ti se di si jemi jashtë studios. Po ju di pra, jashtë studios. Po më se ti pra gjitha, mos i thuj le të shkruajmë salani. Dakor, nuk e di se si jemi. Bravo. Është një misteri i madh. Por ti po çem herë të solli këtu. Po më ftoj Kelvin. Në fakt, ka kohën fakt që unë do të ftoj në studio. Po pse se ke përdej tani? Po pra se ja. Gjerë bosh. Mbaruan ftuarit. Mbaruan ftuarit më Rudi. Mbaruan. Okej, mirë, Rudi, veçanërisht edhe një herë dhe mua më shumë mirë në fakt që ne vetë takohemi. Për gjithë ju, ja anulloj një ftuar tjetër dhe mori moment fundit. Nuk është vërtet, mund të pyesim, mund të pyesim mua si për këtë. Të gjitha tani. Se bëj saktë. Nuk është fare vërtet, përkundrazi, un kam shumë qejf që të ndaj kohën televizive me njerëz që e di që kanë gjëra të bukura për të thënë, kështu që kjo është fakt. Çfarë mendon se do them sot? Po kisha gjëra për të thënë, për shembull media shkruan gjatë gjithë kohës. U bë Dancing with the Stars, doli Almeda, tha s'na paguan, ku di unë. Doli Almeda s'na paguan. Po. Po pra, si ç'është një muhabet. Do pyesë shumë apo Almeden? Do të pyesi për veten tënde. Dakor, më pyet. Atëherë Rudi Hizmo, ju paguan në Dancing with the Stars? Ah, sa bukur. Dojna Mema. Po. Sa ju paguan në Dancing with the Stars? Po çon si ka sa ke dhënë? Po si çon si ka po e ti ftuari im, është mundur fare. Po ç'është kjo është? Ja ç'ke ke lezetshmë, ç'është? Pyetet rroga e tjetrit. Të mirë kam shumë. Edhe unë të mirë kam shumë. Më të mirë se të më bilet. Ja, a ty kam dyshime. Ti pret tani, ti pret nga unë. A ty kam shumë dyshime. Sa lek marr dhe kur i marr tek Dancing with the Stars? Po sigurisht mo, sa them. Nuk ta them. E mos e ti e kshoj drejt për drejt, i sinqertë thua të gjitha zakonisht. Nuk mund ta bëj këtë, mos më detyro. Mirë. Mirë shumë, okay, Rudi, ajo që pra unë isha të bëja pyetjen time, duke pasur parasysh që portretet shkruajnë shumë gjatë në lidhje me atë që Almeda kishte shkruar, edhe dua të flas më konkretisht për për skenat e Dancing with the Stars. Domethënë, okay, Almeda është një lloj po e quaj produkt, po i lëvetë se çfarë produkt tani që erdhi në atë lloj formati edhe gjithë ishin duke menduar që jo, s'ka mundësi kjo do të bëhet shumë më tepër se Rudi, kush është kryesor, Almeda është kryesorja, Rudi është ditësor, pastaj thënë që jo, është Rudi që e mban Almeda si klasi. Keni pasur të dy për plasë me njëri tjetrin? Sinqerisht asnjëherë, s'u po përgjigje me një fjalë tani. Okej. Unë domethënë jam surprizuar pozitivisht nga vetë fakti që Almeda ishte shumë ndryshe nga ç'mund të prisja, ëh, një njeri që vjen nga një familje aktori i martuar me një yll, topakë në Turqi, Tolga. Yll është. Gjithat mira ti ka. Yll jo vetëm si paraqitje, po dhe yll se shumë i famshëm. Vetë është një gocë që goxha vëmendje mediatike edhe në Turqi dhe kur shikon që ajo nuk e ka fare problem për ndarjen e tekstit, bile se e mirëpret suportin, e mirëpret çdo lloj gjë, nuk është ankuar kurrë, është treguar shumë e përulur dhe shumë e dashur. Është vërtet ngelesh pa fjalë. Kishte teka se zakonisht personazhet publikan ca detaje të vogla, gjëra që duan të kenë. Nuk do të thoya që kishte teka, as pak. Okay. Ishte komplet e kundërta e asaj që mund kisha imagjinuar. Po pse ndodhi kjo pjesa e vëmendjes mediatike drejt asaj shishe së famshme me ujë që ishte paguar apo jo? Me ujin. Me ujin. Unë nuk e di eksaktësisht çfarë ka ndodhur, por me sa di, Almeda ka qëndruar 2 net më shumë. Me thënë, produksioni Dancing with the Stars i kishte siguruar çdo lloj gjeje, do me thënë biletat, qëndrimin e hotel dhe biletat e barit me sa di. Pak të kur kemi qenë tek shtëpia e Holta Kolanecit, është diskutuar për një gabim që kishin bërë në bar stafi i hotelit ku qëndronte, dhe i tha që mu duk shifre e quditshme dhe kishte shkuar një shifre shumë e quditshme, një në fakt nuk ishte vërtet, por ati kuptova që edhe barin ja paguante Dancing with the Stars. Kur ka mbaruar Dancing with the Stars, ka mbaruar edhe kontrata e Almedës me stafin e Dancing, më thënë, me produksionin, kështu që mbaronte edhe detyrimi i produksionit financiar për hotelin. Megjithatë, duke qenë se Tolga me Almedën qëndruan edhe për 2 net nëse zgaboj, ata ja u paguan hotelin, stafi i produksionit Dancing with the Stars, por nuk kishte paguar, si duket pa kujdesi.
nuk ishte paguar ujin dhe rrobat, nuk duket e kurosjen e çmerat. Gjë që normalisht, po ta dish, kudo që të nënshkruar një kontratë me një hotel, normalisht duhet ta paguash vetë barin, se mini barin. Mm-hmm. Por Almedes me sa duket ishte shpëtuar këtë detaj. Ishte shpëtuar. Si detaj ju duk pak sa e çuditshme, mendonte se fakti që kishte sjell tolgën kundrejt dëshirës vetë dhe asinoj pagesën këmbim, mendonte se e kishin si detyrim që ta falenderonin dhe t'i paguanin çdo gjë. I qartë kështu i pastër kristal. Mish, okay, lëm pas Almeden, flasim për Rudin tani. Më tregu pak diçka tani. Është hera e dytë në fakt që ti bësh pjesë Dancing with the Stars. Ke prezantuar herën e parë me Mateon, para 2 vitesh ndoshta. Mhm. Dhe këtë herë me Almeden. Por mbetemi tek Vision Plus, atë mbetemi tek raporte shumë të mira në fakt që ti ke me personazhet që drejtojnë atë televizion. Ti ke patur ofertë për të qëndruar dhe për të bërë pjesë e pandar e Vision Plus ndonjëherë? Po, më është bërë vjetë, direkt pasi kam ikur nga Inë, po me një projekt që ishte po rinor, ishte paka shumë e njëta gjë që bëja dhe tekini, dhe doja diçka tjetër në një format pak sa më të rritur. Çfarë do ti, Rudi? Tip Late Night Show. Edhe... Ku e do? Ja këtu një gjoks. Po kur e do? Kur, pastaj. Ose gjithë kohës. Doja një Late Night Show, por... Në momentin që ti mendon të marrësh iniciativë personale, që të ndërtosh një produksion të ndin, sigurisht që duhet vullneti për kushtimi puna, duhet eksperienca, edhe nuk mendoj se isha i gatshëm, ose nuk mendoj dhe tani që jam i gatshëm që ti jem pjesë e një televizionit të madhë. Pa, nuk mendon se po mbinë kështu si kërpudha këto late night show, edhe qa duhet si le ti diçka ndryshe një late night show? Së mendoj se po mbinë si kërpudha, për ke fjallin? Po kam fjalën që ka shumë formate të ngjashme për dall dhe le të themi të frymzuara gjithmonë nga formatet caktuara. Shikoj, e gjithë ideja domethënë e late night show është që ka 10 në Amerikë, ka 10 në Angli, ka në Skoci, ka kudo, ka në Francë. Kemi një flutur të këndshëm. Varet si e bën. Po, Mondi. Është femër Rudi. Çka maskinisti e tmerrshme, Mondi. Se pash kam brapa. Edhe nëse mendoj që secili nëse e sjell në formën e tij, ka hapësirë që ta bëj mirë atë gjë, të ndiqet dhe të targetoj sigurisht publikun. Ky është qëllimi. Ato që shoh nuk më pëlqejnë. Okej. Ato që shoh. Mirë shumë. Okej, mirë, do shkëputemi për pak tani, do flasim pak më vonë rreth ikjes, po themi të bujshme të Rudit nga televizioni, që ne bashkëpunonim aso kohë. Ikje unë qëndrova edhe pak edhe për pak, pastaj ka dhe unë. Edhe do flasim pak edhe për darkën, kështu që qëndrojmë. Ka dashur një herë. Pyeti pa dëgjuar se unë ja di. Muzikë dhe rikthehem pas pak në studio. E më mirë boll komplimentuat njëri tjetrin gjithkohës, unë këtu si shtesë kot validje. Po pse më thua ndjesë shtesë? Po se nuk më bë asnjë kompliment gjithkohës flisim. Ama më bën një kompliment ndjet mirë dhe kjo. Ti bën një kompliment. Po jo se do bëni një gjë kështu që është gjithmonë për të qeshur. Jo, absolutisht. Do të them diçka që kam menduar gjithmonë. Je goca me shokun më të mirë që kam njohur ndonjëherë. Ja, sikur ta dia. Me shokun më të mirë. Po, Kelvin. Apo sikur ta dia. Të më thon kot për ti. Faleminderit fjal. Po. I kem. E lam tin të vëja. E lam tin të vëja, do të vizitoj për tërmetet. I kem ndjer tërmetet që kanë rënë këto ditë? I kam ndjekur. Edhe i kam ndjer. E pas në YouTube përsëritje. Ju shumë rudi, ja të flasim pak për kohën që ne të dy punojmë. Ja, këtu jam me Madi. Ju është Madi, po, më kishe marr Madi. Okej, kur ju ndryshua emrin të vës, nuk është se ju ndryshua dhe Madi. Jo, ngili Madi. Donim ta bënim InHD dhe Madi. Vetë ka qenë muri i fotove, që për ishte vërtet do ta pranojmë që ai nisa unë të gjitha ato pjesën e selfie-ve. O zot, Madi, egocentrizmi këtij djali. Jo, në fakt. Unë e kam disë kushe ka një. E më bolë dhe shibolë, bolë se latë nani. E më, ke se rëzisht. Ne të kërë është Madi, i duhet specifikuar se sa zoofil jam. Që e kam sjellur unë nga koshi plera dhe Madin të këpuna. Edhe i vetëmi kush që ta qoni Madin të puna, ishte prej shefit, që t'juaj Mad. Mi thash, okej, dhe shpëtuam një jetë. Ju ishte i vetëmi kusht? I vetëmi kusht. Se di janë, okej. Për Zotin. Pas ka gjëra tjera që nuk i di kemi. Se ç'a dihet i tjetër? E fort shumë. Jo se dija që ishte kusht që të vinte. Ishte kushti. Do t'i siguronte ushqime të gjitha me radhë. Madi ishte është akoma qen plerash, por kur e sollëm në kushte të mira, u smur. E dëshpëri, ha? Dhe do të jetë një qen plerash përjetësisht. Do të jetë një qen plerash, nuk e përballoj këtë jetën e mirë. Tani u bëra ç'a do të di nga. Tani të mungon në ajo periudhë ajin të vës njëherë. E nisim nga këtu. E nisim mbar. Shiko. Jo. Nuk më mungon. Dhe me thënë, kam përshtypjen që të mungon diçka prej të cilës largohesh i mbushur.
Domethënë në sensin që ti kalon shumë mirë atje, je shumë happy atje e kështu me radhë. Në momentin që fillon mos ti jesh ashtu, fillon dhe nuk të mungon, në momentin që shkëputesh. Po nuk përcillej kjo nga ekrani, ti dukesh shumë i lumtur në ekran. Shumë gjëra nuk përcillen nga ekrani, okay. Dojna. Domethënë besoj se një aktor i mirë, një prezantues i mirë, është një aktor i mirë dhe një aktor i mirë nuk i shpreh këto paknajsitë që mund të ketë, që nuk është se ishin faja askujt, po mendoj se nuk e gjeja më unë veten në atë lloj. Pra u largove ti nga Intervoja? Jo, më larguan ata. Të larguan ata. Po, më larguan. Dhe kjo është tamam pyetja që unë dua të bëj, por s'u di gjitha. Po gjithsesi, ndoshta njerëzit nuk e dinë, sigurisht ti mund të flasësh atë që ti do të flasësh. Në ITV, ti ku ishe në momentin që ishe më lart nga të gjithë, te emisioni që ti bëjmë me Mateun ishte më ndjekuri, ka qenë Trejat, edhe unë në fakt nisë karrierën time te Trejat, që bëja Viprumin. Dhe sigur ke arrit më. Dhe pa fitur. Të rrita me këto dy duar. Dhe pa fitur pasaj ndodhë që Rudi nuk është më pjesë e ITV. Çfarë ndodhi atëherë Rudi? Ishte një okay, herë parë në fakt i po tregoj. Ishte një situatë ku një natë më parë isha me Kelvin. Oke. A shikoj gjitha historitë që përfundojnë keq nisin kështu. Po. Një natë më parë isha me Kelvin. Edhe nëse pim, edhe pastaj kishim një të ftuar Edi Ramën, një është një politikan. Ah, oke. Emri i dëgjuar. Po, dhe ishte për të ardhur të nesërmen tek emisioni Ariolës, Ariola Show. Dhe supozohet se duhet futesha unë me Mateun, duhet futeshim në kosh. Të nesërmen. Si në kosh, çfarë? Në kosh që të bënim ne sigurisht mediat e Kazanit. Ah, okay, kosh plerash. Po. Pra, emisioni i tretë, që ishte emisioni politik, do futej në kosh dhe emisioni që ishte gossip, që ishte Ariola, do bënte intervistën e politikës, kështu që anyway, ishte çik weird si gjë. E çuan tek Ariola. Së përfundi mund të nesërmen thjesht nuk shkova. Dhe po ti nuk shkove tani se ishe hangover nga Kelvi apo nuk shkove se? Po, jo, nuk e di asun pse shkova. Bazë s'kisha shumë arsye për të shkuar. Mirë, jo, mund të bëjmë teorinë që ti thjesht nuk të doli, jo, ishe shumë keq sepse ti ishe me telefonin gjithë me radhë. Po, ishe shumë keq. Isha shumë keq. Ishe shumë keq, Rudi, ti ashtu ndodhi që u çoja herë të shkova atje, po mos kisha as punë. Mos vëncove. Po ti çfarë bëje ti? Vëncove para Rudin. U futën gazante? Po shqyqy që Rama po ndaloi nuk i para ty atje. Një sekond ti zvëncove Rudin, u futën në kazan. Ndërkohë që ishit të dy një natë para, keni diskutuar, besoj. Keni bjerë dhe vajtë të tjerë. Kyrë më thanë atje në Kazan, për shqyqy që... Shkoj, ishte, nuk, do me thënë, shkaku që ti jemi, do me thënë, kjo është, le themi, që është janë bitort, ose arsyja. Sepse shkaku i gjithë diskutimit të lerguarit nga ini, unë e kësha thënë edhe më parë që doja të lerguarish nga ini, doja të bëja diçka ndryshe, edhe, le themi, përplasja me produksion në ini, ishte për shkak të zërit. Zërit? Ekskluzivitet, çështja e të tjera? Po, do me thënë, kur unë pranova, kur më propozua nga Vision Plus që t'isha zëri zyrtari Visionit, unë pranova, pas taj kur diskutua me Inin, tharën që duhet të heqish dorë nga të qenit zëri zyrtari Init, i Visionit. Se përfajson një televizion tjetër? Se përfajson një televizion tjetër, kurse mua s'më pëlqen dhe si ide, se pagesa e Visionit ishte gati e njëjtë sa e Init thjesht për të qenë zëri. Ndërkohë që te Treja duhet shkoje ditë për ditë dhe të punoje ditë për ditë. Visioni kërkon dhe shumë pak për të ofruar shumë. Dhe tjetra është që nëse Visioni kërkoi edhe erdhi vetë në kontakt me mua për të qenë zëri zyrtar, nga Ini nuk më propozua asgjë e tillë, duke qenë pjesë e familjes brenda. Ja, të tut. Nga të tut vjen e keqja. Të tut, kështu që debati filloi që aty duhet të hiqja dorë kështu me radhë dhe filloi tensioni. Kjo që nga ai tension pastaj u konkluduan. Si gocë tipike shqiptare po të ribën një pyetje. Mhm. Po rrugën te Inin sa e kisha. Apo po. Po po ndjen çusi përgjigje se u von pyet mua, po lëri këto përgjigje me çu te Inin. Po ke thuaj. Më shumë se unë ke pas pak. Po më shumë se ti po thuaj sa kisha ditë tëndën. Se them do të kam turp. Më fort në gjithë të turpshëm ose këtu. Po po, kështu më zëtulet, më s'e merr veshin. 9000 lekë. 9000 lekë. 9000 lekë. 9000 lekë. 900.000 lek. O, dojna. 900.000 lek i laja makinën u shefi. Një, e lëm pas punën e rogës edhe unë të ashtje. I një paguan mirë, është i regullt. është televizion i regullt. është minimalist për i regullt. Minimalist shumë. Aq minimalist. Minimalismi është rryma më në modë aktualisht. Përveç se kur bëhet fjalë për lek, zemra. Edhe gjithsesi po bëjmë kështu si njerëz të këshin tani, edhe gjithsesi jemi me njëo. Po pra, unë një sekondë, se unë jam njëri i jashtëm, shumë kurioz. Unë gjithë jetën time kam qenë top, nuk e di çfarë. Ka të mira, jeni për të rinjt. Kjo është pak po e sigurt. Do të thënë kush do të rritet, do të marrë eksperiencë, do të provojë veten e tij, ka liri të eksperimentojë me veten. Kelvi ka bërë diçka të tillë.
më thënë, në ka njës nga zero dhe ka arritur. Dhe më thënë, është trampolina shumë e mirë që të lejon, që nëse e talentuar mund të shprehesh më së miri vetën. Rutsi ishe përballja pasinit. Më thënë, kam përshtypjen se gjithçka është shumë e re. Pasi del nga ini, shumë e paprovuar si rrugë. Vërtet? Për ty si ishte? Sa kishe vështirësi, sa dyrë ke trokitur? Shko, sinqerisht, unë nuk shof ndonjë vështirësi të paktën teknikalisht për të prezentuar një televizion tjetër. Jo, nuk e kam natë sensë, kam sensin sa mikpritës, sa mikpritës janë drejt teje, sa dyrë ke trokitur, qa vështirësish ke hasur. S'kam trokit asnjë derë. Kam bërë kontakte vjetë fillimisht, por që me një projekt që do të abia vetë dhe që nuk e përfundova vetë, shu që nuk rikontaktova. Shu që nuk është se kam trokitur. Besoj se tregu, kudo, është i hapur nëse ti ke diçka interesante për tregun. Sigurisht që asë njeri në televizion nuk është se do të lusi se ti mund t'jesh një firme njohur, apo ku di unë se qfar, apo t'kanë gjanë se je simpatik, apo t'ka qef drejtori se i duke është interesant. Nëse ti shetë, nëse ti ke diçka për të ofruar, çdo derë është e hapur. Pa diskutim. Më pashtu të më bëjmë mëndë që ka qënë një moment që ti nisi të bëjë diçka. Kam parë video në Instagram, pa që një shumë të lezeqme, që ishte në formë parodie. Edhe po më përqende, po pasaj ndodhe që ajo gjë nuk po vazhdojnë të mëndë. Qarë ndodhe? E nisëm live streaming dhe ishte një platformë shumë e mirë që unë të eksperimentoja pikërish me këti gjë. E para ishte mbështetja financiare, që ishte maksimale, shumë e mirë se çdo televizion. E dyta ishte supporti nga portali, ishte në Syri.net, që është një portal që ka ndikim. E treta, sigurisht dihet që zhurma sot bëhet në rrjetet sociale dhe në portale online, shumë ndjekin ato se sa ndiqet televizioni, kështu që e mendova shumë dhe thash që do ishte një formë shumë e mirë që të ndërtosh një strukturë e cila e reklamohet shpejt. E nisëm, ishte... Ato që ke parë janë thjesht eksperimente, bëm vetëm dy puntata, sigurisht që të konsolidohet një emision të shumë të tepërsaq. Pastaj, duke qënë se vetë pronari e pëlqeu shumë, si gjë, e ristrukturuam, e ripunuam, e solëm edhe me këto element fani dhe parodik në një format late night show, kemi bërë një studio shumë të bukur, dhe jo më larkë se në një gusht, nisë. A, rinisë? Rinisë për një... Sezon 6 mujor, pasaj do të shikojmë nëse bëhet një koperim televizion portal. Do të thënë ty në sezon e ri do të shohim aty. Po. Paralelisht gjë tjetër? Jo për momentin, vetëm ajo. Je vetëm ajo? Ka dhe shumë, po, vetëm. Je vetëm fare? Vetëm fare. Shqyrë. Të mungon Mateo? Jo. Jo. Më mungon si njeri, po jo si... Shko, e disë shumë apetin, unë kam qef të prezentoj vetëm. Pra e ta shushirë. Është shumë e thjeshtë. Mendoj se nëse dy personajë janë protagonistë, është e kufizuar mardhënja atyre në kohë. Si për shumë rast të juaj. Fakt së është pare vërtet, por nga zilija e ka. Buka e kam. Rikëthejmë në studio dhe flasim pak tani për... Qarë thoni me dhe kemi me? Po, kemi diseta tona. Kemi problemet tona, pashti tatuajat, ty dhe është lutëm bëj pak të që e qëtë kjo, balore, ansore, ku di unë. Sparkat që është? Që është që në ajer kja, nuk është në tokë. Po sparkat në ajer. Po të ba bësh një demonstrim. Nëse është në ajer, ku që ndronë? E shovim do të në atër? Po, të shovim pak. Po, tatu. Se e ka bërë tani këtë verëm, duke? Po, e ka bërë, jo tani, po... Kaca. Kaca, po. Po shumë e bukur është. Shumë, shumë për një një. Duket, po duket. Kjo është Athinaja. Po pëse pikër është Athinanti aty? Sëpse kam jetuar 15 vjetë në Athin. Oke. Është hynia e dijes. Unë jam kundër zotit. Edhe vetë me hynia që pëlqej është e dijes. Sëpse aje është vetë... Kjo është sigurisht Illuminati, kjo është Meduza e... Po me Illuminatin shpata. E, po zemra. Kjo është Meduza që është... e lidhur me mitologjin me Athinan, kurse poshtë është bufi, nuk e dhja duket. Nga se bukur. Êshtë një buf që vazhdojnë dheri poshtë, kurse këto janë moneda i lire. Që edhe? Moneda i lire. Janë periuda e Teutës. Kurse mbrapa është ulliri, duke qënë se jam nga borshi, dhe ulliri simbolizon një zakonishtë borshin, dhe të këtrungu ullirit janë fytyrat e familjarë vetëni. Se bukur. Los Familis. Sa ko të mori që të mbushi gjithë pulpën tënde? Shumë fina? Duaj... Faleminderit për kompë, edhe ti. O s'kuqa tani. U deshën rreth 5 seanca, rreth po themi një muaj, gjusë 2 muaj. Oke. Përshëndes Gjerin,
Jerry është super. Ti duhet të bëre reklam një herë. Nuk bëre reklam Jerry. Deri tatu. Oh! No, already. Më falni. Shumë pjash është një ajo ti sot. Është një. Je diskutuar shumë edhe në portale, se le të kshu skandale, le të sa duash lart të poshtë. Po pra, po, nuk ka fare, nuk prodhojnë portalet, prandaj është kshu. Dhe ti je shumë zemërgjër. Po si jam zemërgjër, më i them gjërat siç janë. Edhe ku diun, ose bëj shaka dhe e marrin kshu. Do të thënë edhe që plasin kshu. Ti bëj shumë ky fakt kam përshtypjen. Se kisha provuar ndonjëherë që të bëhet kështu kot fare, domethënë se ishte situatë shumë pa lidhje. Se për cilën pjesë ke fjala? Po kishin bër lajme për çdo gjë, kupton? Për çfarë për shembull? Okej, okay, Lviv. Mirë, okej, okay, shojmë titullin e portaleve dhe i komentojmë. Çfarë ka dalë gjeti? Po jam ku diun ja çfarë janë. Prezantuesi shqiptar deklaron live në emision, mund të bëhem gay. Ç'ishte kjo më? Po kjo ishte në fillim, ishte një situatë te Gold Room i lart në Dancing with the Stars dhe ke parasysh çdo balerin tani që janë këto balerinat që. Aha. Edhe bënë nga këto nxemje, këto sparkatra, gjëra, çokëm, më kështu si dilte sketlla, kupton ti këto. Edhe thash, o do bëhem gay, o do çmendem. Dhe çfarë ndodhi? Po çmendem. Mirë, çfarë është tjetra? Shohim titullin tjetër të portalit. Durrëhizmo flet me Mardhënin me Almeda Abazin, s'mund ta imagjinoni si është. Okej, tham këto me Almedën se folëm shumë për Almedën. E mo, unë thash s'mund ta imagjinoni si është më mirë se ç'është. Më mirë, po, kupton. Shkojnë tjetra, nësë kemi shumë kam. Shpet më gratove shqiptarë, po më bërtitje prori largohen nga puna, nuk e shes dignitetin. Kam të dhëmë një këtë të rrëtë? Të gjutëm rrëtën a të regohë më shumë për dignitetin? Po, shko, të më bërtas nuk e toleroj fare. Hajde, shpulla, okej, okay, po. Jo, e vërtet. Po nuk e din ku e kam thënë këtë se në majment, gjithë si është e vërtet. Të me thënë që absolutisht se ju do të bëni. Për sa para do të alijojët bërtista, e bëjmë kështu. Për sa para? Për shumë, nuk e di. 10 milion lek në muaj. Për ta si gjithë ditën. Po dojë të bëjnë e këshu, vest të rahur. Nuk është problem, po për... Se ne jemi vipa me roke, kupton? Kjo është... Kjo është problemi. Kjo është shumë e. Oke, shkojnë e tjetëra. Femra që ke fiksim, habit moderatorë shqiptar, vdes për Grita Dumën dhe... Dhe? Dhe Sonila Meq. Po mo. Po janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra, na e shpjegoj pak të lutem. Janë ndryshme por edhe të ngjashme. Grua gra karriere. I do të pushtetshme ti. Personalitet po, pushtetshme me lek. Dhe me lek. Edhe me lek, ëh. Po bolli mbajtëm gratë. Po. Si janë bërë këto kora, domethënë të mërshme kur thonë që meshkujt janë bërë më keq se femrat. Po pra, po ti e pranon që femrat janë shumë keq. Po janë, shumë keq janë. Shumë keq janë. Është ligji i mbietesës. Po duhet mbani çik barazpesht, lutem. Shkova 30 vjeç, deri tani vetëm kam mbajtur. Vërtet. Ka mundësi të mbaj dikush. Prandaj s'del rrogat. Po s'del pra s'del. Prandaj sa mendon ti? Ka ne tjetër jo. Jo, s'ke të tjera të forta, nuk e lën. Ore, s'keni marr më të fortat. Ishte ishte. Çfarë ndodhur na thuaj ti lutem? Po s'e ke parë ti? Jo, s'e kam parë. Pa të fundi e ke. Apo ja? Ata të thëmi pra. E, ishte bukur, ja. Qa ka ndodhur? Mamaci topa këtu ta? A, ishte bukur. Po pëse se kështë marrë ti? Nuk merë mund me këto. Nuk e pëse me shkëshu. E, mirë. Unë se të kam dhëdhëm të intervjiste bolës gjatë. Mirë, mirë, në bëllën fakt, se të kemi shumë kohë. Rudi, falenderit shumë që erë. Falenderit juve. Ishte shumë kënaqësi, komplimente për emisionin dhe njëherë. Falenderit shumë. U më zëpërpes të marim prapë që të klasim për këtë projekt njëri që më janë shumë entuziasmë. Për këtë? Për këtë jodiri? Po. Po të dashur, keti të dashur? Ja, do ta pyesë këtë. Jam duke u lidhur me një gocë. Oh, super, son test për të gjërat. Jam duke u lidhur më. Si është? E mos jam lidhur akoma. Më pritash të gjem çik gjëra romantike. Po më sipas do të bëj. Si është? Kokra. Eulet, eulet, le ta them kështu. Okej, mirë. Po pse je duke dhe nuk jeni të lidhur? Ça po ndodh? Ku ka ngec puna? Po, s'ka ngec, më është akoma fillimi, domethënë do na duhet edhe pak kohë. Është Grida Duma kja? Po jo më zemra, Grida Duma ka dashur. Ka burr, ka doli dhe nami, se ku kishtë edhe dashur. E, po gjëva. Skandale plot, në zdoa t'jemi fundë në kristë. E sistemuar Grida Duma, në regullë është. E sistemuar, kjo, s'ka lidhe kjo, kjo është shu, farmaciste. është farmaciste. Po. Sa vjeç është? 38. E pushteshme pra, ta nuk e lek, ta shim fajn. Jo, jo, bishaka, është 25 vjeç, është modele dhe farmaciste. Modele farmaciste. Se ku i peshkon kështu dhe modelet farmaciste? Po, unë zakonisht i bëj për ilaçe njerëzit, kështu që... Mirë, kemi mbyllur. Rudi, falenderoj shumë ndonjëherë. Ese përshëndes shumë dashurin që po shikon këto momente. Si ka emrin? Lindi. Lindi. Është i Venerës ai, po ngatrohet. Është tjetër. Kur do Lindi kameramani? Ja, Lindi ta mo.
E mbyllim këtu me Ruth Hizmon dhe rikthehemi në pjesën e fundit Pop Culture. Faleminderit që ndoqët Pop Culture. Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube për të marrë të gjitha videot e Pop Culture në telefonin tuaj. Ose këtu për të ndjekur videot më të klikuara.